Do të lidhim tani drejt për drejt, ka një reagim për zgjedhjet, flasim për mediat, kandidati i bashk fitojmë, koalicionit bashk fitojmë për Kamzën. Zgjedhjet në asnjë lloj prishmërie, nga ne jo, jo, po asnjë nga kundërshtari politik, kjo ka vetëm një formulë të paracaktuar, një rezultat të paracaktuar me anë të leximit elektronik, prandaj sot kemi, ne do të iniciojmë të gjitha ankesat tona në kasë, në KQZ, do t'i kërkojmë që të ngrihet një komision me ekspert, një grup ekspertësh të pavarur, të huaj, sepse kredibiliteti dhe besueshmëria tek institucionet ka rënë, dhe kjo është arsyeja që ne sot Forumi Rinor dhe unë absolutisht në mbështetje tyre, sepse ne kemi funksionuar dhe funksionojmë si ekip, po ngrejmë zërin, sepse kjo nuk i shërben vetëm Kamzës, kjo i shërben gjithë Shqipërisë. Është një, po themi, një sistem pilot, i pilotuar, por që pa pilot. Realisht pa pilot, në drejtim të pa ditur, nuk ka ndodhur në asnjë palë zgjedhje. Jo vetëm Shqipëri, ju sfidoj edhe në politikën ndërkombëtare, që një kandidat, kushdo qoftë ai, të humbi në 130, të ketë humbje votash në çdo qendër votimi. Kjo ka ndodhur vetëm Kamës, ka prova nga më të ndryshme. Më fal, ta mbaroj, sot kam marrë një sot kam ardhur të bëj një deklaratë, në fund deklaratës time mund të bëni pyetje. Nuk ka ndodhur, siç po i thoja, që në gjitha qendrat e votimit kandidati dali humbës dhe përmbysi rezultate. Është fiks formula në tre shkrepe, një të shkoj për sulin dhe dy të ngjelen keun, ose me përqindjet para caktuar me 33%, dhe kjo është fiks rezultati. Po lexoni votat dhe po ti pjesoni me 33%, është rezultati, janë pritshmëritë tona e në rezultatet e 2021-shit të paka shumë atë rezultate, dhe cilat janë përkthyer sot në votë. Mirë që kandidati nuk e paska pëlqyer që është e kundërt e asaj, realisht, por në votat politike, si ka mundësi, çfarë ndodhi në Kamës? Erdhi Mesia, që nga një vit e gjysëm këto vota u përmbysen në kahun e kundërt nga 65-70% që ishte Partia Demokratike, sot është Partia Socialiste edhe në Këshillin Bashkiak. Absolutisht ja kjo, vetëm formulë e paracaktuar dhe rezultat i paracaktuar. Gjithë qytetarët e Kamës me datën 14 e ndjejnë veten tradhtuar, e ndjejnë veten që kanë shkuar kot dhe kanë prekur tastierat e atyre kompjuterave, të cilët më përpara pas kanë qenë të fabrikuar, dhe absolutisht asnjëri prej atyre sot nuk ndihet i përfaqësuar me vullnetin dhe me votën e tyre të lirë. Prandaj ne do të shtrojmë çdo rrugë institucionale, çdo rrugë ligjore, do të denoncojmë, do bëjmë gati absolutisht, nuk i heq pika presjes intimidimit, nuk i heq pika presjes presionit që ka bërë administrata e cila ishte turur si luponi mbi çdo qendër votimi, kishte nga 50-60 duke filluar nga drejtorët që kanë futur xhepat, katër duart në xhepat e taksa paguesve të Kamzës për 4 vite rresht, të organizuar me grupe nga 50-100 veta në çdo qendër votimi, brenda mjeteve të qendrës votimi, në shkelje të hapur me detyrimet që ka kodi zgjedhor për menaxhimin e procesit ditën e zgjedhjeve. Përpara, gjatë ditës, ka patur presione, intimidime dhe në çdo formë të mundshme të presionit politik. Përveç tyre, që të bëjmë pak bashkëbisedim edhe për mediat. Cilat janë faktet, siç tha kolegja, që keni konkrete? Përgjigjen e patuar, keni patuar fakte konkrete, kemi disa fakte. Kemi pamje filmike, kemi shkëmbime në komunikim në WhatsApp dhe në mes individëve të pavarur dhe të pavarur nga ana jonë, që shkëmbim që thotë unë votova për Arjan Hoxhën dhe më doli Rakip Suli, apo votova Treshën dhe më doli Njishi. Kemi fakte tjera, kemi disa qytetarë të cilët thonë që unë e lash pa përfunduar sepse nuk më shtypi tas tjera. Ai kanë dokumentuar me foto, video, gjë? Nuk të, kush të le, aty kishe 20 patronazhista aktivista brenda një qendre votimi. Nuk kishte shans. Ata bënin dorëzim të kontrolluar të çdo votuesi. Dorëzim të kontrolluar, duhet të them, e mërnin nga 100 metra larg qendrës votimit. E përcilte te tjetri, e mërte patronazhisti B, e çonte te aktivisti A dhe e mërte pasaj drejtori dhe i rrahte shpallat para dhe pasi hynte. E shoqëronte operatori, deri kemi raste shumice, shumë vota janë klikuar nga operatorët, nuk janë klikuar nga votuesit. Kemi 50%, ka qendra votimi që 50% janë votuar me shoqërim. Shoqërimi kush e ka bërë? Shoqërimi kanë bërë ata që ishin jashtë, sepse nuk ishte asnjë shans në asnjë qendër votimi. Edhe unë si kandidat jam lejuar vetëm ti përshëndes në dy qendra votimi dhe nuk jam lejuar të afrojm asnjë qendër votimi. A di? Sepse kishin kërkoni KSZ sepse ka kamera sigurie në qytet. Absolutisht i kam kërkuar me shkresë. Gjithë ata pamje filmike për të kuptuar që kush ka shoqëruar njerëz që ka votuar.
Absolutisht. Absolutisht. Se kodi zgjedhor që dikush ta ndihmoj në distancë nëse ai nuk e administron. Po, për zgjedh, sipas perceptimeve të kodit zgjedhor, ai e zgjedh vet votuesi. Nuk ia zgjedh administrator, nuk ia zgjedh komisioni, nuk ia zgjedh aktivisti patronatisit dhe ato drejtuesit e njësive administrative, të cilët janë kapur me pamje filmike duke blerë vota. Edhe po ditën e votimit, qendron qendra e votimit. Në shkelin e vërtet për administrimin e pajisjes, po administrimi i pajisjes ka qenë në administrimin e gjithë këtyre aktivistëve fotonarxhista. Të paktën e kamës, e them këtë, e them me përgjithësi plot, ka pamje filmike, të cilat me shkres, unë do t'i adresoj, do dorëzoj që sot kërkesën e KAS dhe në KQZ, që t'hapen gjitha pamjet filmike të çdo qendre votimi. Unë mbaj përgjithësi publike dhe politike për këtë që them. Ndjekje penale, absolutisht, ka vepra penale. Lejon në procesin pas zgjedhjes. Do të kërkoni hapjen e votive, kuptoni të dhëna që ka pajisja me biletat që janë printuar? Tani, do të kërkojmë ballafaqim në kërkesat e mia janë tona, se ne kemi absolutisht jemi mbledhur si stav dhe prandaj jemi vonuar ndoshta ndalin publike sepse kemi dashur që të jemi konkret. Do të kërkojmë ballafaqimin e regjistrit elektronik, po them, të pajisjes me fletet fizike që janë. Do të kërkojmë po ashtu ekspertim nga ekspert të huaj të trurit të serverit të çdo pajisje në qendrën e votimit. Do të kërkojmë listat dhe sa prej tyre janë shoqëruar në qendrën e votimit dhe sa, sepse kemi 10ra e 10ra e 10ra raste, shumica prej tyre nuk kanë plotësuar as deklaratën e autorizimit për të shoqëruar në votim. Që shkelje hapur e kodit zgjedhor. Pra ka një mori i shkeljet, janë aq të mëdha shkeljet sa na duhen ditë tëra që ti analizojmë, sepse ka qenë çdo hap atë ditë ka qenë shkelje të kodit zgjedhor. Të paktën e kamës e them me përgjigje të plot. Nuk ka asnjë lloj sikur të mos kishim nxjerr fare kandidat, Partia Demokratike do kishte vota akoma më tepër. Unë sfidoj atë që sot pret certifikohet me vendim përfundimtar si kryetari i bashkisë Kamzës ta vendosi në 10 qendra ku të doja ai kutitë e votimit me fletë fizike tradicionale dhe absolutisht në rast se ai është rezultati i qytetarëve, unë i shtrëngoj dorën, i uroj suksese dhe tërhiqem përgjithmonë nga garat dhe nga aktiviteti im politik. Kjo është sfida me qytetarët e Kamzës, kjo është sfida me të vërtetën. Ky projekt duhet ndaluar, duhet goditur sepse kjo është në dëm të gjithë votuesve shqiptar. Ky nuk është votim, kjo është makineri politike kriminale me krim zgjedhor. Është shkelur çdo e drejtë e një shteti demokratik, e drejta për të votuar dhe e drejta e lirisë së zgjedhjes datën e votimit. Zotë Joxha, votimi elektronik nuk është bërë vetëm në Kamës, është bërë në Borë dhe në Elbasan. Përse për pajisjet e tjera të Partisë Demokratike nuk kanë të njëjtin pretendim që ju thoni që në pajisje që ka vendosur një sistem i cili pas ka tjetërsuar votimin. Jo, kjo që thoni ju është konstatimi juaj individual. Ka kontestime, ka jo, bi fakte, atë bi fakte po flas. Në Elbasan kemi absolutisht deklarimi edhe nga kandidati, po edhe persona të tjerë që janë, që kanë deklaruar që kanë shtypur Luciane Boçin dhe më ka dalë e kandidati që se mëjmë në Partinë Socialiste. Po i denoncim ka me 10-ra 10 denoncime tjera, të cilat absolutisht edhe ato ndjeni intime, do të paraqesin ankesat e tyre. Unë flas për Kamzën, Kamza është e vjedhur sot në mënyrën masive të saj. Kjo për këtë maj përgjithësi dhe absolutisht e sfidoj çdo njerën dhe ju gazetarët shkonin në Kamzë sot në Kamzë ke një, a thua se ka ndodhur një fatkeqësi natyrore. Që vërtet kjo është fatkeqësi, por nuk është natyrore. Ka ardhur nga dora kriminale e pushtetit të Edi Ramës. Nuk maj përgjithësi se kush e ka bërë dhe si e kanë bërë, sepse ne pretendonim që do ishte absolutisht një garanci më tepër një fushat, një proces zgjedhor, por kjo ishte absolutisht një rezultat i paracaktuar. Kryeministri rrahte shpallat në mbyllet fushatës dhe i thoshte ma kërkoj votimin elektronik, ta solla votimin elektronik. Aty kishte e vetmja mënyrë që të merrej Kamza ishte votimi elektronik. Asnjë mënyrë tjetër me flet votimi, me votim sado me problemet që është, Kamza nuk kishte shans për ta marrë. Kjo ishte mënyra vetme për ta marrë Kamzën me këtë makineri që unë e quaj makineri të krimit zgjedhor. Kjo nuk është makineri leximit votës, prandaj duhet marr një orë më parë ekspertët. Unë ju boj thirrje që ato të vendosen në sekuestro, është sken krimi ku janë ato, duhet të vendosen në sekuestro, të ruhen sipas përcaktimeve që kqyren nga ekspertë të pandërhyra nga dora e njeriu apo faktor të tjerë, agent atmosferik, prandaj duhet një orë më parë në Kezaze ku ndodhen pajisjet, nëse nuk janë hedhur siç paraqitet në pamje filmike, nëse ato nuk janë shkatruar në gjendjen që janë, sepse nuk i shkatrojnë. Nuk e di ligjin, nuk kam pa, nuk aludoj se si janë. Kështu un po them nëse
dhe absolutisht ato duhet të sekuestruhen dhe të kalojnë sepse kjo është në interesin publik, nuk është në interesin personal të Arjen Hoxhës si kandidat. Pak rëndësi ka në aspektin personal se çfarë drejtimi do marrë Arjani apo çfarë qendrimi. Është shkelur parimet bazë demokracisë, është vjedhur vota në mënyrë masive, sistematike, progresive në çdo qendër të votimit. Në qendra votimit që kemi patur 1000 vota plus, sot jemi 700 minus. Çfarë ndodhi për një vit e gjysmë? Absolutisht e kundërt asaj. Ne do kishim akoma më shumë vota aty. Por është marr, po ta pjesosh me 3.3, me 33%, del rezultati prishmëritë tona fiks, del rezultati real i zgjedhjeve që ne do të kishim sot dhe qytetarët meritonin një drejtim absolutisht sipas vullnetit dhe besimit tyre. Faleminderit. Ju faleminderit ju. Respekte. Jemi përballë ambienteve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nga ana e Forumit Rinor të Koalicionit Bashk Fitojmë, zhvillohet pra kjo protest në formë pajisore, sikurse pati edhe prononcime për median, për kundërshtimin e procesit zgjedhor të mbajtur në Kamëz në datën 14 maj. Vjojmë të jemi me pamjet e drejt për drejta nga kjo protest e cila është në ikje dashmë, po janë duke u larguar pasi kanë zhvilluar këtë protest pajisore, pra edhe njëherë kanë qenë përballë ambienteve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Forumi Rinor i Koalicionit Bashk Fitojmë, duke zhvilluar këtë protest për kundërshtimin e procesit zgjedhor të mbajtur në Kamëz.